بسم الله الرحمن الرحيم. رأيلم تك حديث عائشة رضي الله عنها، كو مثلا نتشش ينتون ننكبتوهت نفنتون. إذا سكتوا مفن نوك ننكبتوهن وتم أدريمت إبادتت، بورس كبتوهن ذا عادتت، زكونت. أبو مرضانت شا نيرزت كان مستوري. جوشن مسلمان، برا مسلمان شي كان مسلمات أو مسلمات ميو مسلمانت. برا دوت ين بون شتين në përputhje me fen, ose të paktën të mos jenë në kontradikt me fen. Sepse qoftë një zakon, i cili nuk është adhurim. Pra adeti, zakoni, nuk është adhurim. Por se ky zakon mund të jetë në kundërshtim me fen, atëherë ky zakon duhet lënë. Nuk duhet marrë për bazë, nuk duhet vepruar. Sepse normal që ibadetet, adhurimet, sigurisht që ato duhet të jenë 100% në përputhje me fen. Porse, në rastin bëhet fjalë për adetet, për zakonet, edhe ato kanë një kusht që të mos jenë në kundërshtim me fen. Pra thamë që punën ndajnë dy pjesë. Ka prej tyre që janë adhurime dhe ka prej tyre që janë zakone. As apo marrëdhënie mes njerëzve, marrëdhënie të përditshme. Por sa i përket adhurimeve, ato në mënyrë të përgjithshme duhet të jenë në përputhje me fen. Dhe se kur shpiket një adhurim i ri, i cili nuk është as prej profetit Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe se kanë vepruar as sahabët, atëherë ajo punë është refuzuar automatikisht. Dhe se origjina tek adhurimet, tek ibadetet është ndalimi. Pra nuk mund të bëhet një adhurim vetëm se me delil, me argument. Që ta bësh një adhurim, një punë të fesë, një adhurim ibadet, kërkohet delil. Argument. Nëse dikush nuk ka argument për atë punë që e bë, qoftë se është ibadet, themi gjithmonë, atëherë ajo nuk merret për bazë. Për shembull, s'mundet dikush sot, mbasi është përcuar feja, të vi dhe thotë që namazi i akşamit është 4 rekate. I themi ku e ke argumentin? Nuk ka argument. Argumenti tregon thënjet profetike dhe njëkohësisht vepra e profetit Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe sahabeve tregon që akşami namazi akşamit falet me 3 rekate, nuk falet me 4. Për këtë arsye themi që origjina tek adhurimet është ndalesa. Ndaj kërkohet një lloj njohurie për të kuptuar se çfarë është e ndaluar në këtë rast dhe çfarë është e lejuar. Ndërsa për sa i përket punëve të tjera, për shembull kur bëhet një punë e cila në origjin është e lejuar, dhe më pas dikush shton në këtë punë, apo i heq diçka sa i punë, e cila nuk është prej ibadete, prej adhurimeve. A themi do me thënë që kjo punë pranohet 100%, apo themi që kjo punë nuk pranohet 100%, është refuzuar 100%, si kur se thuhet në hadith, themi se kjo kërkon një lloj shtjellimi. Një lloj shtjellimi, dhe nuk themi kështu në mënyrë të përgjithshme që puna nuk pranohet, ose puna pranohet. Nëse ajo pjesë, aleikum selam, pra punën themi që në origjin është e lejuar, sikur se është namazi. Edhe ti vjen dhe pakson prej saj, prej këtij namazi. Dhe ke hequr prej këtij namazi diçka e cila është rrukën, që është shtyll, siç është leximi i Fatihas. Ose nuk e plotësuar diçka e cila është shërt, që është kusht, siç është të qenurit me abdes, të qenurit i pastër, i e futur në namaz pa abdes. Në raste të tilla, për gjëra kaq të mëdha, pra kur ti pakson një gjë e cila është kusht, apo pakson diçka e cila është kusht, atëherë në këtë rast kjo punë nuk pranohet dhe namazi është i pavlefshëm. Ndërsa në rast se i pakson punës diçka e cila nuk arrin në këtë grad, siç është për shembull, nëse themi se namazi me xhamat, ardhja në xhami, pra atë që është afër, pra atë që është afër xhamisë, është detyrë që të vi. E ka vaxhib, themi. Siç dihet, kjo është çështje që ka disa mendime dietarësh, por ndoshta mendimi më i saktë është që namazi me xhamat
në xhami, për atë që e ka afër xhamin, themi, e ka detyrë që të vinë në xhami. E në qoftë se ky i cili ka afër xhamin dhe nuk vjen në xhami, e fal namazin, e fal në shtëpi. Në këtë rast nuk themi se ky e ka prishur namazin e tij. Namazi i tij është i sakt. Megjithse, ka bërë diçka jo të mirë që nuk ka në xhami, sepse ka pat xhamin afër. Ndryshe nga i cili e ka xhamin larg, e ka çerekore, e ka 10 minuta larg dhe nuk mund të vijë. Ky aslan në origjinë nuk e ka detyrë që të vinë në xhami, sepse nuk e ka xhamin afër. Po kështu kur dikush i shton punës, e cila është një punë e ligjëruar, dhe kjo shtesë, sipas hadithit të Aishës, themi që është, domethënë e refuzuar, ndodh domethënë që kjo shtesë mund ta zgjisoj punën, por se ndodh që nuk e zgjison punën, por se ajo shtesa vet azgjisohet. Për shembull, muslimani i cili tani e fal namazin e yatsis, namazin e mbrëmjes, të ishas, që i thonë arabisht, shton një rekat më tepër, e fal 5 rekate. Qëllimisht, nuk është se ka harruar. Namazi i tij është batil, është i pavlefshëm. Pse? Sepse ka shtuar një rekat me qëllim. Dhe rekati është diçka shumë e madhe. Nuk është se ka shtuar një sunet apo një punë të vogël. Ndryshe nga i cili e merr abdesin dhe e lan çdo gjymtyr për shembull nga 4 herë, ndërkohë që gjymtyrët lan 3 herë. Kjo shtesa, hera e katërt, nuk është se azgjison atij abdesin. Sigurisht ka bërë një punë të mirë në këtë rast, sepse ka shtuar diçka, por nuk është prej atyre pjesëve të cilat ja azgjisojnë punën. Pra sigurisht që kjo çështje ana e dytë, ndjekja e sunetit dhe bërja e punës sipas traditës profetike, kërkon, siç e tham, njohuri dhe kërkon një dije të rrushme. Po kështu i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam kur mbante hutbe apo ligjërat dhe bënte hapjen e ligjëratës të hutbes, thoshte emma ba'd. Fa inna asdaq al-hadith kitabullah azza wa jall. Dhe se fjala më e mirë është fjala e Allahut të lartësuar. Wa khayra hadyin hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhe se udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha. Dhe se punët më të këqija janë sajesat, shpiket në fe. Wa kullu bid'atin dalale. Dhe se çdo bidat është humbje. Këtu vëllezër duhet kemi parasysh se i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë një përkufizim të madh të sajesave në fe. Duke na treguar se çdo sajes në fe është e keqe dhe është humbje. Dhe se sajesat në fe nuk mund të ndahen në sajesa të mira dhe të këqija. Por nuk ka bidat hasan të mirë dhe qabih të keq. Por çdo bidat, çdo sajes në fe është e keqe. Pra kjo ishte pak a shumë ligjërata për cilën e folëm sot, e cila kishte të bënte me dy kushtet kryesore të pranimit të punës së muslimanit tek Zoti i tij, tek Allahu Azza wa Jall, tek Allahu Subhanahu wa Taala, që ishin sinqeriteti dhe ndjekja e sunetit të vulës së profetit Muhammedit sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dhe lusim Allahu Subhanahu wa Taala që punët tona t'i bëj të mira, të drejta, të sinqerta sipas sunetit. Lusim Allahu Subhanahu wa Taala të kthej të gjithë muslimanët në fen e tyre, ata të cilët kanë lëshuar nga kjo fe. Dhe njëkohësisht lusim Allahun subhanahu wa taala të përmirësoj gjendjet e muslimanëve kudo që janë në të gjithë botën. Wa akhru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Dhe se duaja në fundit është që falënderimi të kon Allahut të lartësuar, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhe se lavdërimet janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, lavdërimet e Allahut dhe të melekeve janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe shpëtimi i Allahut dhe pastrimi i tij qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij të nderuar, shokët e tij, sahabët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin ata deri në ditën e gjykimit.